Përshëndetje, jeni me lajmet flash. Kuvendi i Kosovës nuk ka arritur të formoj komisionin hetimor i cili do t'i vërteton të procedurat legale të shitjes e aksioneve të postës dhe telekomit e Kosovës. Seanca asot me është shtyrë për shkak të mungesës e një marveshje jemi dispartive politike në pushtet dhe atyre në opozit. Formimi i komisionit hetimor ishte kundër përgjigje e opozitës pas vendimit të qeverisë që të shetë 75% të aksioneve të PTK-s në ndyshimet për keq përdorime. Iniciativa buron nga dy portit opozitare, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Televizia Vendosje. Presidenti i Kosovës Ati Fete Jahjaga ka pritur në takim kryesuesën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka, e cila e ka njoftuar presidentin për procesin e zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit, duke thënë se ai ka shkuar mirë përveç disa problemeve në veri të Kosovës. Presidenti Jahjaga në anën tjetër ka thënë se KQZ-ja dhe institucionet tjera e kanë kryer me sukses punën e tyre, ndërsa ka shprehur mbështetjen për angazhimin që edhe rundi tjetër i zgjedhjeve ai balotazhit në disa komuna të ketë rjedh normale. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Ban Ki-moon, ka përshëndetur pjesëmarrjen aktive të popullsisë së Kosovës në zgjedhjet lokale dhe ka dënuar sulmet në vend votime në veri të vendit, si dhe tentimet që të minohet procesi zgjedhor. Në një komunikat, Ban Ki-moon ka thënë se zgjedhjet janë element vendimtar i zbatimit të marrëveshjes së Brukselit ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se Serbia ka pasur pretendime territoriale ndaj Kosovës, por se përpjekjet e saj kanë qenë të pasuksesshme. Tani kemi marrëveshjen e 19 prillit me Serbinë. Kosova është sovrane dhe e pavarur me integritet territorial të pranuar ndërkombëtarisht. Askush nuk mund të aspirojë për të ndryshuar kufit e rajonit, ka thënë Thaçi në një intervistë për televizionin bosnjak. I pyetur nëse Serbia do të jetë gatshme të pranojë pavarësinë e Kosovës, Thaçi ka thënë se tash për tash është e rëndësishme të punohet në normalizimin e marrëdhënieve, ndërsa si pas ti do të vijë edhe koha e njohjes. Në Bruxelles është mbajtur takimi i radhës i grupeve punuese të Prishtinës dhe Beogradit për zbatimin e marrëveshjes së doganave, ku është biseduar për procesin e zbatimit të kësaj marrëveshjeje. Sipas një komunikate për media të lëshuar nga qeveria e Kosovës, pjesë e diskutimit ka qenë edhe përcaktimi i obligimeve sa i përket fillimit të inkasimit të taksave doganore në dy kalimet kufitare në Jarinje dhe Brnjak, dhe është diskutuar edhe për modalitetet e regjistrimit të kompanive që funksionojnë në pjesën veriore të vendit konform ligjeve të Republikës së Kosovës. Rrethi i ri i bisedimeve midis Iranit dhe komunitetit të ndërkombëtar në lidhje me programin bërthamor të Republikës Islamike nis sot në Gjenevë, zyrtar nga Irani dhe 6 fuqitë botërore, Shtetet e Bashkuara, Rusia, Franca, Britania, Kina dhe Gjermania do të zhvillojnë 2 ditë negociata. Në prag të bisedimeve, kryenegociatori i Iranit Javad Zarif ka thënë se marrëveshja e cila do të jepë të fund kontestit midis Iranit dhe komunitetit të ndërkombëtar është të mundur të arrihet këtë javë nëse negociatorët bëjnë përpjekje maksimale. Shikues të nderuar, ndoqët lajmet flash.